45.000 maturantë do të nënshtrohen për herë të parë gjuhës huajsi provimit detyruar D3. Ky do të jetë provimi i parë të cilit do të nënshtrohen maturantët për këtë vit. Në total testi do të ketë 25 pyetje, ndërsa totali i pikëve është 50 pikë. Niveli i testit është A2 ku përfshihet njohuri të bazë. Një prej risive të maturës 2014 është futja e pikëve dysheme, ndaj që një maturant të quhet kalues duhet të marrë 20% të testit. Kështu maturantët në provimet me detyrim përfshihet gjuhën e huaj me detyrim duhet të marrin jo më pak se 10 pikë në secilin prej tre provimeve që të konsiderohen kalues. Testi i gjuhës së huaj me detyrim ndahet në tre pjesë: lexim, të kuptuarit të një teksti, përdorimi i gramatikës dhe shkrim. Totali i pyetjeve është 25, ndërsa i pikëve është 50. Dy pjesët e para kanë secila nga 20 pikë, ndërsa pjesa e fundit, shkrimi, ka vetëm 10 pikë. Në këtë pjesë maturantët duhet të shkruajnë një esej, një krim ose një letër me 75 deri në 100 fjalë. Ndërsa dy pjesët e para, të kuptuarit e një teksti të shkruar dhe përdorimi i gjuhës gramatik dhe leksik, kanë secila nga 12 pyetje dhe përbëjnë 80% të testit. Pasi në total këto dy pjesë të testit të gjuhës së huaj me detyrim kanë 40 pikë. Në pjesën e parë të testit, ku do të lexohet një tekst, maturanti ka pyetje mbi përmbajtjen e tekstit, ushtrime me përzgjedhje fjalësh ose frazash, plotësim të vendeve bosh me informacionin e dur, ushtrime me përgjigje po apo jo, ushtrime me të vërtet apo errem, pyetje me disa alternativa, pyetje ku i kërkohet marrja dhe përzgjedhja e informacionit të dur nga teksti i dhënë. Kjo pyetje duhet të ketë edhe vlerësimin më të madh me 8 pikë, vendosja e paragrafeve sipas rendit të duhur në renditjen e ngjarjeve. Në pjesën e përdorimit të gjuhës, 5 pyetje nga 13 deri në 17 do të jenë plotësimi i vendeve bosh. Vendosja e fjalës së duhur, 4 pyetje do të jenë me vendosjen e foljes së duhur, si dhe zëvendësimi i një fjale me të ngjashmen e saj.